Prokuroria e Elbasanit ka kërkuar mas sigurimi arrest me burg për ndriçim Krojnë, policin e burgjeve, i cili fuste lëndë narkotike brenda ambienteve të burgut. Përveç policit, u arrestuan edhe një i paraburgosur dhe një grua e cila ka qenë familjare e personit që gjente pas hekurave, Geralt Stamolla dhe Esmeralda Komici. Prokuroria në njoftimin zyrtar raporton se ndriçim Kroj, gjatë orëve që nuk ishte në punë, punonte si shitës ambulant në qytetin Elbasanit, duke shitur telefonat të përdorur dhe sende të tjera me vlerë. Në vendin ku shiste, ai merrte të porosin nga të afërmit e të paraburgosurve dhe u asillte në burgun e Elbasanit. Konkretisht, Esmeralda Komici paguante policin rreth 100 deri në 200.000 lekë të vjetra për të futur lëndë narkotike në burg. Efektivi furnizonte me lëndë narkotike të paraburgosurit në Elbasan dhe më pas shitja dhe shpërndarja lëndës narkotike bëhej në regjimin e brendshëm nga të paraburgosurit.